për vete dhe edhi rabin, zgjodhi që për hirë të këti pasurimit të këshmendur duke vjedhë, nbi një qinë e sa milion euro për djekës në tiranës, për pasurim në ti dhe të edhi rams, të firmoste vendime në emër të këshilit të cilat këshilit si kështë marrë në njëherë, të firmos të vendime në emër të qarkut të cilat qarkut nuk kështë marrë në njëherë. Erion Veliaj, prej gjasht vitesh, vjedhë dhe rjepë që e thartë e tiranës, me një tarif 28 vjetë, euro tonë në mbetjeve, ndërkohë që vetë kontrata e kompanisë së tyre, përsa këtonë se kjo tarif 28 euro do meret vetëm për die gjenë e plerave, ndërkohë që ajo e kompostimi dhe depozitimit do jetë gjithsejt 11 euro. Pra, e në vërseshi, dinte shumë të fshehta, kishtë të ndijur shumë, veprimet i kishtë të kryur në garanci të madhe për mbrojtje. Nuk jam këtu për të bërë nekropolitik, jo, Por, në gjdo rast, vdekje në rethanat të dyshimta, akt i par i detyruar me ligje kohë.